Dhe ja ku jemi bashkë te kuzhina, te ma i bukri vend që Mia Home ka ditë me realizu. E thash që Lena ka me përgatit një recet virale. Receta virale në TikTok është jogurti cheesecake me, po, okej, cheesecake japonez, se që ja pas na ditë emnin. Do me thonë, që është virale është, në emnin që ja pas na mojtë men, veç që kum posa e shishme u toke. Po, Lena nuk na len me bo original, normalisht se i ka do rregullat veta. Do limite, apo doktoresha që tha mos më ngër sheqer. Po, edhe doktori tha mos më ngër sheqer. Edhe doktori mos më ngër sheqer, tash na do të me gjithë sheqerin e mirë. Heq bërë sheqer me hurme, a mundi me ngër hurme? Sheqerin e mirë, për zgjedhëm karbohidratin e jo thjeshtin. Ose që është ajo folja, ti pije kafe në këshirë mu, dhe me kone amel. Okej, kena me pregadit. Kena me bo ato biskotat, se realisht receta është shumë e thjeshtë, biskota kos grek mundesh me bu me po. Kafe, mundesh me shtu kakao, çka dush, po. 2 minuta është receta, po, po Lena e komplikon. Po, ato keksat mi bu, shumë jom mësu qysh mi bu, në formën naturale, me shije t'jashtëzakonshme. Okej. Kështu që na e kemi provu, realisht unë e kum bu në shpe, dhe se duhet me qëndru gjatë gjithë natës. Në Saranda ka knaqësi me provu, ale pa ufto. Me gjithë po pres, ta me provu. Edhe për mi bu këto keksat e cheesecake-it japonez, na duhen tërshan, unë e marrë pa gluten, arra, arrore, çfarë do, arrore do një badem, lajthi, çka do që ju pëlqen, gjalp kikiriki në vend të gjalpit që i shtojmë zakonisht keksave, kuptohet për shembull këtu kemi marrë yndyna të shëndetshme, fibra, vitamina, minerale, sheqerna natural, pastaj kemi hurmet, janë dikon 10 hurme, i kemi lonë me qumsht nxehtë, për shkak mu zbut, edhe normal edhe na vyn një sasi e qumshtit për këto, dy vezë, pak krep, një moje luge krep, pluhur për pjekurina edhe për ëmbëlsus mjalte. Pastaj kemi kanillën edhe xhenxhefilin. Pak vaj, kuptohet. Më thonë kanë më bu gurabi, ata më ashtu keksa. Ma shumë se me të më thonë veç shëndetshëm, si verzioni. Po, edhe shija është e njëjtë në ngjyra, realisht del e njëjtë. Kështu që pa Formën ja bëni qysh doni. Po, formën ja bëjmë qysh na pëlqen. Nëse do. A me ndihmua me hongër këto të gatshme? Fiks. Fillimisht, për mos me loga ata, e kisha bu të shonën me arra, e kisha blu. Okej. Do më thonë, një tabel e tillë sheqeri që i themi na, po më qitë në sheqer, të shohën me arra, po mund t'jenë edhe arrore të tjera. Çka do që ju pëlqen? Po. Të shona si boz në vend të millit, a mund të shme në shu se besoj këto po.